Borxh zoti Çakir. Kush më sa ka? Ja do më tranu? Jo, më është marrë. Po le më borxh zoti po. Që shnash je më burr, s'ka më bota se? Po, po, shnash je. Po, po, s'po çështë valla. Po, s'po bëj, s'po bëj. Që po vjen, po vjen nuk. Ai, po, ka dal, ka dal. Po ti çka ke? I po mujte? A ke pa e mirë, a mujte? Qa po djo, a mirë? Shme? Qa e bëra, të të që kesh ka thekri, të thej. Po be, po. Qa po një, qa po një? Allah, që e bëra gep. Ku, ku të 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 po ta preke filmin ta preke? Allah bëra gep, mashallah, uniforma po të rinë, s'po s'me kohën maneken. Mirë, be, jema, çfarë manekeni, unë jam nën kolonel, po, ta drejtë, qa po. Edhe mirë, se edhe, edhe gjatësinë e trupit e ka. Qa po një, qa ka drejtë? Allah, po që bëra gep, që, që shtu ka shpia, ju që shini? Mirë, be, që ra. Shpejt tash në rahat. Mirë, këtë rahat të, të punu që të mirë me thonë. Teorime të ke bo në kolonel. Mirë, be, pa mirë, po s'është një farë luksione, ku më merë të më të drejtë, Po, normal, normal, normal. Po, loj kush, shnash, rahat. Ti që, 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 ti që bone? Që bëra kem gjallë, vallaj një problem në ka thonë. Që, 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 çfarë probleme? Sa ka shtë? Po, Ma kam vjedh kerrin. Që shë vlla? Mirë, mirë, unë, bëra kep mu, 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 ai vllai tjetër i madhi na ka çuar një kerr një BMW. Hajde për hajde inshallah. Pe Gjermani. Që, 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 sa mirë. Hajde, heq, ka derë në ka konë se na kanë vjedh, bre, ti. Allah hajde, hajde për hajde, ku më ashtu? 15.000 euro e ka ble vllau atje, ty punu me, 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 me kacije, me kronë, me nxi, edhe na vjedh. Ai punon atje, jek normal që, që ka punë ai? Po, ke, 15.000 euro. Vllau, pe Gjermani. Ke, mu ma kanë vjedh. Tash në Gjermani nuk është edhe komedi sa është ai 15.000 euro, atje në lire kanë rrogat e mira, të drejtë që. Po jo. Çka ka drejtë, çka bën? Tash a ka mundësi vlla ti me intervenu me një sit intern i gjithë ata. Edhe në kolonel të ku ke bora, ti më me intervenu me bo që pas aty. Në kolonel kur ti edhe s'ki ku më marrë shumë këtë sene se janë zyre, janë çaty, të drejtë që po. Këto të çka bën jo, çka ka të reja, ka të mundësi miro ata hojna që kanë vjedh kerre me na qetë bile kerre. Pa i qërë tash, një hajni Sënë, hajnë sënë, sënë zemra, sa i hajni shpejtë të drejtë që kalon kufita, sa i, a din, qa, qa bëni? Qa bëni për, a ke jo lëdh një lula, me jo, çka mire? Jo, me lule, e ka qenë një njënë aty, ai po punë mire, po tash dimi, po i kish, ato po. bimë, këti kishin ra, të drejtë, qa ka drejtë? Tre ditës, në qytet, ja ka vjedh kerrin parkim. Një ditë e ka vozit kerrin, ja ka vjedh në qytet. Pa i normal bu që vjedhët kerrin të ditës, ai kerri vjedhët në 4 në 5 të drejtë. Ora ke po në pedi që ju nështë s'keni kompetenca e kryni një shkollë të bëtër një farë kursi, a që a momin është ai me 6 muj. Nuk është ai kurs, po ai është fakultet i shpejtë e magjistraturë më njëherë tash. A din, sa të pak 6 muj, po bësh specialist të drejtë. Po, e, a keti jo, që shumë vllava po thim në... Ora ke mirë, jo e pas këtë shkollën e kejtë, magjistraturë, doktoraturë, mësusat ma të mirë pe Amerike, pe France, pe Evropë, e kejtë, po ora ke kerrin, ma kanë vjedh. Po, Edhe a ka mundësi të qysh ma ma gjetë, lo çka jam. Po, i gjame, së probleme, gjame, gjinët e vjedhët e... Veç pak, Alo, që, qa po t'jam? Po, më këtë me të shok. Qysh? Kush e ka marrë aty? Po një qatë me televizor e kom lanë. E kanë marrë në shkollë fëmija? O, ne, jo me leja, leja të adresi, leja s'ka problem, ja, ja. Hajde me pluma me krejt, hajde s'është problem, hajde, tom, hajde se të më bon, tom. E, do të kam e marrë si vjetë dini, të adresi, far, far, bon, ku po vjen bërë Facebook pak, po që e bo. Po ta kem, për pas që ja vjedhën të na kerrin, në qytetin tonë, Prishtinë, midis qytetit, midis qendrën, pik ditës po vidhet argjentaria, hin hajnat me maska, edhe vjedhin argjentarinë. Që, jo bëm tash, a di qysh, normal që vidhet, po muj më kanë edhe cërkus, kamera mshefta, bën diçka me maska, të adresi, tash koha e vitit ri, e din ti. Po, muni me zbulu kush e ka bën këtë sen. Ai me zbulu na. A ke po ai në sa krime i keni zbulu dy që tash? Po s'mund me zbulu se na nuk jem shkencëtar, e shkencëtari zbulon, po na na punojmë kështu me sa kem mundësi, ja, kupton tash. Ra ke, në këtë në rregull, jo shkencëtar nuk jeni, ke ra ke punë hojnin e një, që më ka vjedhur. Që që sa mirë, Allah ine, kush është ai më? Kushërini jam, ora ke. Që çfarë pisi, kush është? Kush është? Shumë pes ra ke edhe sheri pleqve plakave s'po dojnë me familje, me familje mu bo të lashe. S'ban, s'ban ku qysh s'ban me bë. S'po më lënë nona se unë isha shkuja kisha shkuj vetë goja. Jo, Po po, shqyr po, që e po, kem policia dha hile, Shqyr po, që e po, kem shtetin, policin, ra ke çull os kam thirrën një sitin, ti shkoj ma ti pisin der dy shuplaka kallzon ku e ka shti kerrin Jo, mos bën. Ma nxjerr se gjatë plaka se familje kushëri e prishni. Po do ra kem se me shku na, edhe Po me zemra vesh. i vjen Bajrami, vjen viti i ri, do të më përqafu mes vetes, s'ka Po më. që ata se me shku na, me shku na vet, mi thonë aty na keni vjedh kerrin, mujna me një bela. Kështu shkoni policia, jo. Jeti domethënë. E një mërë kushëri jam, ra ke shkojmë edhe derën, ja di këtë kallzoj, thirri dy tre shok, shkojmë, e nxojmë, arrestojeni edhe të del kerri loçka jam. Po mos është në farë gjysë, ai ka thikë, në sen na bëllëm na bën. Ma i rrezikshëm më kështu. Ja, më çfarë, po pse me shku në aty? Po, ja ti uniform, loska ja musëm, bjen unë me shku janë greve, ashtu në vit kallzoj ty unë një, këtë punë jau kompletu, veç keni me shku për veshi me shtin kerr dhe me burgos. Ai, pse me hi unë farë kam pa lidhje me jo, jo, u në jo, jo, po ju privatisht, po thërreni njësitin e juj, shkoni arrestoni polici. Ai, jo vetëm më rujt njërin çëshka. Ai nuk keni më vonë. Ai nuk sa që po? Po, po, këtu. Ani të se unë pata pak punë se dhe ftohtë ish hajme dhe. Ama, ora ke këto punën e kjerë qysh me a bojmë, apo vjen në njësit të shkojmë Jo, jo, kjerën lesë, ai kjerën shkon vetë, nëse është automatika, ku me diçka. Ai se ma bon shimi, jo, pini kafe? O, Ragip! Ai natën mirë. Ragip, ore! Se s'ka drejtë, ka drejtë. Unë të të drejtë punë.